Thjesht, çdo moment u munu me një mënyrë të mirë me nxjerr bluff atë. Ke Luizit, kujti Luizi. A ka ajo dikë jashtë dhe ti me ftyrë. Dul prajmi, moj, dul klipi, moj, dul klipi, të juja, të më tregoni mua ju. O, njëri, kam thënë jo. E tmerrshme, e tmerrshme. Hajde, hajde. Jeni shty që asë jeni folur. Edhe tash bëhemi bashkë për na si neve. Hajde. E din ti si montohen ato videos. Me Selini. Mos unë i përballoj keq, s'po mri kunata. Po ai s'ka fytyrë, s'ka fytyrë ai. S'ka fytyrë ai. Ne përmend gjana. Ti ke ardhur për Brikena Selmani, vllai dashur ke hy, si ish njohësi, ish i dashur. Edhe nxjerr mashtruese këtë vajzë para publikut shqiptar, duke përdor arsye madhore familjare, duke fut gjërat e kësaj, dhe kjo mirë ta bën, edhe edhe i leverdis asaj. Në rregull, i paftyrë, i paftyrë ke ardhur, Dole i pa identitet. Jer, u shndrove në një Rogerta, tash na dole pa identitet. Kozi, hajde apo pijet. Ti e shkreta, që kishe frikë, kishe frikë nga Rogerti, mos u të po si lesk, edhe mos bëheshe me Brikenën aleate. Imagjino sa vetë besim të ulët ke. Sa vetë besim të ulët ke. Unë ju bi gjithë, bam, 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 bam. Ty të parë si e femër pa identitet, pa integritet. Ti i shit identitetin ta të mrena. Pse se theve vezën me mua? Ta pyti vetëm kokës, se të vinë mes. E ti fol mu për presione për në poshtë. Pa pikën e vetë besimit. Qa peshe të rëndë të marrë shpata me vetë dashur. Humbin identitetit, humbin e emrit, humbin identitetit, shndrimin e një Rogerta, duke qenë pro degjenerimit, duke nejtë me një njeri si Rogerti. Je program dhe kjo është më e ulët se ti që e Ja ku e ke Gretën që tha, futu midis Mateos dhe Brikenës. Edhe hyne si pyk. E peqës haje dot, historia jonë. E peqës kape asi prajt. E peqës kape asi situatë. Ti ke dashur me hangër me Selin. Ti ke dashur me hangër me Selin. Është Greta këtu që mund ta thojë. Ku